Do të zhvilloj sot Kryeministri Rama në Serbi, një vizitë tepër e rëndësishme. Do të mund të lidhemi drejt për drejt me drejtorin e televizionit a një report të zotin Ilir Babaramo, i cili do ta ndjek nga afër të gjithë këtë vizitë dhe itinerarin që do të përshkruajë Kryeministri Rama në Serbi, veçanërisht edhe natyrisht jo vetëm në Beograd, por edhe në luginën e Preshevës. Zoti Babaramo, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, përshëndetje. Atëherë, besoj është fillimi i vizitës, është në nisje Kryeministri apo jo? Unë aktualisht ndodhem në bashkë me rreth 40 persona të tjerë që do biznesmen, gazetar, si dhe kryesisht dhe stafit të Kryeministrit Rama, i cili pritet nga çasti në çast të vinë avion dhe avioni pritet të niset në orën 7:30 dhe të mbri në Beograd në orën 9:30. Ajo që më bëri përshtypje është që ne po udhtojmë me një avion me flamur të Bosnje-Hercegovinës dhe emri i avionit e ka emrin Mostar. Po? Ndërkohë, duke shpjeguar shtypin serb në gjuhë angleze, shikojmë se mediat dhe autoritetet serbe përpiqen ta mbajnë në surdin vizitën e kryeministrit shqiptar në Beograd, ndërkohë që nga faqet kryesore të mediave serbe e zë lajmi i Vojislav Šešelit, bosit të dikurshëm të kryeministrit aktual serb Aleksandar Vučić, i cili pritet nga çasti në çast dhe ai të mbri nga Haga për në Beograd, ku ka qëndruar për 15 vjet me radhë me akuzën e dënuar për krime lufte dhe genocid. Zoti Babaramo, mendoni që ka ndonjë tentativë të qëllimshme për të errësuar sadopak këtë vizitë nga ana e autoriteteve serbe? Përsëritem me një pyetje, ju lutem. Mendoni që për shkak të rëndësisë që po i jepet nga mediat pikërisht të rikthimit të Šešelit, të Vojislav Šešelit në Serbi, ka ndonjë tentativë për të errësuar disi apo për të lënë më njanë këtë vizitë të kryeministrit Rama? Po, në fakt autoritetet serbe presin në një kompleks të madh vizitën e kryeministrit shqiptar Edi Rama në Beograd. Aty dominon një ide se një bashkëpunim me shqiptarët mund të konsiderohet si një lloj tradhtie ndaj çështjes së tyre. E kuptoj. Zoti Babaramo, nëse nuk keni gjë tjetër për të shtuar, do t'ju lija të vazhdonit udhëtimin tuaj me shpresën që natyrisht të lidhemi sërish kur të mbrini në Beograd. Faleminderit juve.